Granit Xhaka, superblinja e Premier League, shqiptari që po magjeps Sunderlandin. Ylli shqiptar i futbollit Granit Xhaka po shkëlqen në Premier League dhe po konsiderohet si blerja më e mirë e sezonit pas paraqitjeve fantastike. Mesfushori 32 vjeçar u transferua nga Bayer Leverkuseni për rreth 17 milion pound, një investim që tashmë po rezulton një goditje në shenjë për ekipin e sapongjitur në elitën e futbollit anglez. Sipas mediave ndërkombëtare, Xhaka ka marrë numrin më të madh të votave në sondazhin për blerjen e sezonit, duke lënë pas emra të njohur të Premier Ligës. Me profesionalizmin e tij, leadershipin në mesfushë dhe qetësinë që sjell në lojë, ai është kthyer në shtyllën kryesore të suksesit në këtë sezon. Granit Xhaka po shkruan një histori të re në Premier League dhe shqiptarët tashmë kanë edhe një arsye më shumë për të ndjerë krenar.